Këshilli i Myftinisë Shkodër i drejtuar nga Myftiu Imam Muhammed Sytari zhvilloi një vizitë në familjen Myftia pranë xhamis së Plumbit. Të shoqëruar edhe nga kryebashkia Akademi, ata u ndalën tek rëndësia që ka për kujtimin 25 vjetorit të rikthimit të lirisë së besimit për familjet muslimane dhe në veçanti tek familja Myftia që ka një kontribut të çmuar në ngjarjen e 16 nëntorit 1990. Unë përzemërsisht ju falenderoj ju, po dhe dëshiroj të shoj një rahmet nanës tuaj dhe gjithë aty në besimtarëve që nuk janë më sot, të cilët para 25 viteve mblidheshin në këtë shtëpi për të kuvendosur së bashku të ardhmen e komunitetit musliman të Shqipërisë, e të Myftinisë Shkodër. Edhe besoj se nuk mund të hiqet asnjëherë nga memoria dhe kujtesa qytetare. Jo vetëm tubimi madhështor i 16 nëntorit që ishte finalizim i takimeve ma të hershme dhe i tubimeve edhe në xhaminë e Plumbit ma të hershme se sa 16 nëntorit, e për këte normalisht që unë ju përgëzoj, sepse kjo është për zgjedhje e Zotit, a ju duhet një një krenar për këte, kjo nuk është për me ju falenderu ose me ju uru, kjo është një mirësi e Zotit. Me këtë rast, Myftiu i dorëzoi mitat Myftis, një plakat mirënjohje të Myftinisë Shkodër për këtë familje, në ndërim dhe respekt të përkushtimit dhe angazhimit me rimëkëmbjen e xhamisë së Plumbit. Një kalendar i pasur aktivitetesh është përgatitur për këtë ngjarje që do të përmbyllet në 16 nëntor.